mbyllur përfundimisht Instagrami i Luiz Ejllit. Çfarë ndodhi mbrëmjen e kaluar me Instagramin e Luiz Ejllit, të cilë fansat e mbrënë kaq më rak? Akaunti i tij nuk i ngjendet më nga fansat, dhe siç duket kjo gjë i ka mrekosur shumë fansat e tij. Luiz Ejlli ende nuk ka ndalur një prononcim apo të reagojë në lidhje me këtë situatë, por mendohet se këtë gjë ose Luizi e ka bërë për të tërhequr vëmendje, ose ka dashur të bëjë diçka tjetër, të cilën ne ende nuk parkuptojmë se cila është. Le të presim në ditën e vazhdim se çfarë do të ndodhë, ose nëse do të ketë një reagim nga vetë Luiz Ejlli.